Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk do ta besoni se kush është vajza në foto, një nga femrat më të bukura shqiptare. Ajo është një nga ikonat e bukurisë shqiptare, është vajza e parë që është shpallur mis në vendin ton. Edhe pse vitet po kalojnë, ajo ende është një ikon bukurie. Bëhet fjalë për Valbona Selimllarin. Ajo është aktive dhe në rrjetet sociale ku ndan shpesh foto me ndjekësit e saj. Së fundmi, bukuroshja shqiptare është rikthyer shumë vite pas në kohë duke kujtuar momente nga adoleshenca. Ajo shihet me flokë të shkurt, gjë të cilën nuk e kemi parë tek ajo pasi u bë figurë publike duke u portretizuar gjithnjë me flokët e gjatë. E buzëqeshur dhe në njërën prej tyre me syze, Valbona shihet teksa ka veshur rroba për djem, por që sërisht e bëjnë të ketë hijeshi.